sa më shumë ide të ketë dhe sa më shumë alternativa të ketë, aq më mirë është për gjithë Tiranën. Dhe besoj që një bashki sado punë të mirë të ketë bërë, ka nevojë të kritikohet, ka nevojë të ketë një alternativë. Është më mirë kjo se sa të thosh që nuk vjen ndeshje fare dhe dikush tjetër fiton në forfait. Kështu që besoj që një garë ku kandidatë tjerë vinë me ide se si mund të pastrohet më mirë qyteti, si mund të mbjellim koma më shumë pemë, si mund ndërtojmë më shumë kopshe shkolla të çerdha. Besoj se kur të ishit ju në kampionatin e serisë parë dhe hetuanit me një seri të tretë? Nuk funksionon kështu. Njerëzit duhen respektuar për idenë. Edhe dikush është fillestar, kështu thoshin dikur për mua, thonë, ky që shiti fishë bëhet kryetar bashkie, po ja si vjen jeta. Kështu që askush që ka diçka për t'i dhënë publikut, s'duhet të nguroj ta përfaqësoj idenë e vet. Unë besoj që kjo është më dinjitoze se sa dikush që thotë unë po rrinë shpite, po bëjë një koalicion që mos shkojnë në ndeshje. Si shë një koalicionin e opozitës, kundër zgjedhjeve, zhvillimit të zgjedhjeve të rija qershore? E shofë doshta si episodin me qesharak historisë Shqipërisë, kur shkruhet do jetë ke pjesa komike e çuditërave shqiptare. Kështu që Konica ka shkruajtur gjatë, mesa duket 100 vite kalojnë dhe prap Konica do kishte material për të shkruar. A do mërziteshit për kandidaturat që do ishit përballë jush dhe nuk do jenë ato të fortat politike tradicionale? Ashtu si kjo logo nuk e zgjedh dot këtë logo, ashtu dhe unë nuk zgjedh dot kush do jetë kundër meje. Kështu që ky është një treg i lirë, siç është tregu mediatik. Ju nuk vendosni dot kush tjetër do bëjë intervista sot. As unë nuk kam drejt të vendosa, nuk kam luksin dhe nuk do ishte normale të vendosja ose të jepja mendim kush kundërshton. Nëse dikush nga televizionet e tjera nuk do ishte prezentu sot, kjo nuk është një arsye pse ju mos ishit prezent. Kështu që secili këtu ti je përgjegjës për këtë logo, ti je përgjegjës për këtë logo. Unë jam përgjegjës për logon e PS-s që tjetë e përfaqësuar në zgjedhje. Nëse dikush tjetër nuk vjen atë ditë, është humbje e tyre, po. Mund shkoj PS-ja pa PD në zgjedhje? S'ka ndodhur asnjëherë deri në këto vite tranzicione. Detyra ime ligjore, a është morale? Absolutisht është morale dhe është ligjore, sepse besoj që datën 30 qershor, teksa ngruset, Tirana prapë ka nevojë të pastrohet, Tirana prapë ka nevojë të çojë qumësht edhe ushqim në përshkolla kopshe dhe çerdhe, Tirana prapë ka nevojë të çojë latën e druve aty kur do vi dimi. Tirana prapë ka nevojë që të mbjelli pem, kështu që të thuash që unë nuk do bëj detyrën time se dikush tjetër dështoi në mënyrën më qesharake të bëj detyrën e vet, do ishte imorale. Kështu që gjëja më e moralshme është që secili të paraqitet në detyrën që ka marrë përsipër. Kështu që nuk do lë qytetin pa pastruar se dikush tjetër ka frikë se humbet. Faleminderit. Shëndet, sukses edhe për juve. Faleminderit.